Përshëndet. Do të jemi fillim. Do bëjmë eksperimente prapë. Po me karamele. Sot do e bëjmë këto karamelet. Si quhen këto karamelet? Skibidi like. Okej, okay, mendi na duhet një pjatë kështu e bardhë dhe këto karamelet që quheshin, si quheshin mi? Skibidi like. Okej. Okay. Do t'ja hem mami këtu. Kapini të dyja. Kapini të dyja. Melet gota, do t'i vendosni të pjata kështu. Do i vendosni një nga një, duke formu një rret këtu anash. Formojni kështu. Ha, ashtu, bravo, në gjithë pjatën. Bëjni. Bëjni një gjyra një gjyra, okej? Okay? Jeshile. Mi thoni çik ngjyrat. Pastaj. Okej, okay, pastaj. Sofia, çfarë ngjyre është kjo? Blu. Ej. Ej. Vendosini mirë, vendosini mirë. Se nuk i keni vendos mirë, vendosini mirë. Vendosini mirë, bravo, bravo, gocat. Bravo. Se ka dal një nga rjeshti, ha? Bravo. Bravo. Keni bërë shumë të bukur këtë rrethin tani. Prit, mos e lëviz tani me dorë. Mami tani këtu në mes do hedh pak ujë. Dhe tani do presim se çfarë do ndodhi. Edhe i çiftu. Tashi mos e lëvizni pjatën dhe presim çfarë. Jo, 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 do presim se që parë këtu. Do të do piti ka, mama. Wait, wait. What do you do? Çfarë? Rainbow sheep. Le të presim disa minuta, vazhdojmë presim disa minuta, vazhdojmë presim. Ne e lëvizëm tavolinën edhe këto bëra tona u ngatruan pak. Më shoj me ujë. Shikon sa e bukur u bë? Po. Është për syl ber. Pra kjo tash mbushet komplet e gjitha këtu, edhe ajo e bardha mbushet, edhe shikon sa gjë e bukur del, si dalin ngjyrat. Jo pëlqeu? Të pëlqeu, Sofia? Po? Okej, okay, vajzat e mia është e pa mundur që të presin, apo të alën pa e prekur. E ta pësulli. Wow, sa njyre bukur doli. Po të mosa kishim lëvizur në tavolinën, njyrat nuk do të përzinin këshu, po do ishin të drejta. Qofse ne nuk do kishim lëvizur tavolinën. Okej? Okay? Vazhdojmë eksperimentin tjetër. Eksperimentin a duen 4 gota. 2 të mbushura me ujë, 2 bosh. Na duhen edhe 2 facoleta. Tashi edhe 2 ngjyrus. Ti ke marrë të verdhën, ti ke marrë të kuqin. Do i hapim këto dhe do t'i hedhim këtu ke ujë. Isabel, te kjo ti hidh 2 pikat kuqe, ndërsa ti Sofia te kjo gota këtu hidh 2 pikat verdha. Bravo. Se hodhe dot. Atë ndihmon mami. Okej. Okay. Tani, prit. Presim pak. Këtë letrën do ta vendosim këtu. Njërën. Do ta vendosim këtu. Shikoni çfarë po ndodh. Mos e ngjit, mos e ngjit. Se prishet eksperimenti po e ngave. Çfarë po ndodh? Po gjyre kuq. E jo t'ja po gjyre me. Shikoni njërë. A do mbushet ajo gota që është bosh apo jo? Jo e. Ja të shikojmë njërë, presim, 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 presim. A shikojmë që pasë ndonë? Shikojmë sa interesant janë këtu eksperimentet. Është ngjyrë. Çfarë ngjyrë është kjo këtu? Verë. E verë. Po kjo tjetra? E kuqe. Kuqe. Bravo! Kuqe.
Atëherë kjo kartopiceta do mbushet edhe kjo tjetra këtu poshtë dhe do drejtet pastaj këtu tek kjo gota që është boshe. Po e vërtet, ashtu do ndodhi. Pëlqen video jonë që shikoni, bëni like and subscribe. Ju pëlqen video jonë, ju do t'jetë e bukur me zemër dashuri. Okej, faleminderit Isabel. Mirë pafshim. Mirë pafshim. Mirë pafshim Sofia. Mirë pafshim Sofia. Paçi. Mirë pafshim. Shihemi në video tjetër. Po.